Ai është baba i 11 fëmijëve. Bashortja nuk ndodhej në shtëpi, ose më saktë në hapësirën që quhet shtëpia e tyre. Artan Kruja është vetëm 47 vjeç dhe fëmia i madh është 22 vjeç dhe më e vogla vetëm 2 vjeç. Ashtu siç edhe shihet nga pamjet, kushtet ekonomike janë përtej skamjes. Në fakt unë me i servis kompjuterash që gjim ke hekrat, i marr i pranoj dhe i shes vend dishtunë që keni pazar aty në stacionin vjetër i themin. Marrim të jashtë për 8000 lekë vjetrash. 69.000 lek na vija forfeja dritave. Ujti më thonë drejtën e mushkë komshite s'ka ujë sot e që në të dy që ko martë të imaginohet të një. Kënë pas pi ujë burimi. Janë 6 frim, të pak të në 2 në fusi. 2 të pak në klajt dritat, të fusë dhe ujti në shpit. Se për buk ka prapë, jo nga zonët akoma, më punojmë qeftës. Për tani dali fëmijemi që është 22 vjeç. Duke ditë se, si të më dhajot, ka apë vene punë në shteti. Mos na e majnë në një takime sot e në vajt masim ujë, prapajt e masim ujë tjetër. Qa në të takimet? Edhe në komunale, në fshes, duhet arsimi lartë. Paragjykimi racial sipas tij vazhdon t'i përndjek dhe të mos u jep mundësinë që të integrohen. I kam të edukum, me sa kam pas takat, po nuk na e marrin punë. U bë gati viti gjysë që ajo gjëra punësimi tani që i kanë emrat kalamojt për punë. Puna më elementare që kemi, jo se kemi pas për 3 ditë. Po të paktën në komunali themin, pasim gjelbrimi. S'kam lënë sezon pa bret. Do të marrim telefon, do të bëjmë telefon. Kena shku atje, nuk kanë dalë emrat akoma. A menon të paktën çeveri se ku dajmë? Jam veti 17. Sigurisht që babai 11 fëmijëve ka mbledhur për të gjitha qeveritë, se sipas tij, ajo që ai vet dhe familjes së tij i duhet është puna dhe infrastruktura. Minimale 15.000 lekë, 15.000 minimale. Po ku po sfutën punë, ku do ash? Do të dalë me gjithë kalamojt ke penat. Dy kalamojt i kam shkollë 4 km larg i kam. Spas ka shteti. Pozicionin ton me na pak shoqata ka i fugon. Ashtu siç edhe shprehet, shpesh është ndihmuar nga drejtues të njësisë administrative nr. 8, por sipas tij nuk mbahet shtëpia me mill hua. Se bashkia vogël na kanë mu. Na kanë mu me thon drejtën. Zoti Ron Xhafa. Jo se është kapur ditën moral, po e ka pa sistemin e hallit ku jetojmë në gjithë komunitet tu, nuk mahet lagja me nima sot e me nima nesër. Po s'm futet në punë shekot, mund të thjesht 5000 lekë ushime, nuk bo ajër. Babai 11 fëmijëve, sikundër çdo prind tjetër, kërkon mirëritjen dhe arsimimin e fëmijëve të tij për të cilën jashtë mikrofonit, shprehet se nuk do të lejoj asnjëherë që ti martoj fëmijët nën moshë minorene.